dashur miqtëmi, teatrit, të kulturës, muzikës, të arsimit. Ju keni qenë në mbretin e AIKA e qytetarisë serbiane. Por në 27 vite, ju nuk keni pas asnjë hapësirë. Që ju të spalosni artin tuaj, muzikën, ide tuja, sepse çdo ky bashkiak që ka ardhur nuk e ka pas në asnjë moment dëshirën dhe ambicën të ketë një art, një kulturë të jashtëzakonshme siç e ka Lezhë. Unë do ju garantoj se Pallati i Kulturës Lezhë do jetë një investim shumë i shpejtë për bashkinë Lezhë, sepse një qytet që i mungon arti, i mungon kultura dhe i mungon muzika është i vdekur. Prandaj unë do ju garantoj se në bashkëpunim me komunën e Lukanës, në bashkëpunim me komunën e Milanos, ne do ta ndërtojmë dhe do ta kthejmë Pallatin e Kulturës si një pallat që ta ketë cili gjithë Ballkani, sepse Lezhë ka kolose të mëdhej të artit, të kulturës, të pikturës, të muzikës, të arsimit, të poezive, të shkrimtarëve. Pra Lezhë është djepi i kulturës shqiptare dhe meriton të ketë dignitetin e duhur që i ka munguar në këto 27 vite nga çdo ky bashkiak i pa aftë dhe i pa motivuar këtë kulturë, këtë qytetë siç e ka pasur.